Për shëndetje. A, tani jemi duke prezantuar akuariumin që ne kemi me në formë katrore me gurë dhe me lule të bukura dhe me pompë filtrimi. Kështu që për të gjithë ata që duan, ja këtu e kemi pa ujë. Është pa ujë. Është edhe ky peshku i bukur. Ku peshku juaj mund të fshihet. Dhe këtu që është me gurë dhe me të gjitha gjërat. Klikoni linkun e mposhtëm për ta porositur këtë akuarium. Ky është me përmasat diku tek 65 me 40.